Drejtoresha rajonale e kulturës kombëtare në Shkodër Majlinda Laçaj zgjolli ditën ndërkombëtare të turizmit për të njoftuar fillimin e procedurave për hartimin e plan projektit të rikonstruktimit të urës së mesit. Laçaj tha se së shpejti do të ketë një plan konkret të financuar nga Ministria e Kulturës. Është çështje javësh kur ne do të kthehemi te kura mesit jo me pastrim, por me një projekt restaurimi. Financuesi është buxheti i shtetit, Ministria e Kulturës. Sapo projekti të miratohet në Këshillin Kombëtar të Restaurimeve, do të jetë patjetër pasqyrimi. Laçe ishte e pranishme edhe në aksionin e pastrimit të mbetjeve urbane, të zhvilluar në bashkëpunim me organizatën e Komendje. Puna që po bëhet sot tek ura mesit vjen edhe në kuadër të sensibilizimit që të gjithë bashk mund të bëjmë gjëra shumë të mëdha. Gjatë ditës së sotme, Drejtoria Rajonale e Kulturës Kombëtare në Shkodër, në bashkëpunim me Ekomendje dhe nxënësit e shkollës së mesme Postrip, pastruan një pjesë të mbetjeve urbane dhe inerte që kishin mbuluar prej kohësh perimetrin e urës së mesit.